Emrohemi në sonë të menisim me 28 nëntor, kur unë grit flamurin në Vlorë. Isa Bulletini, Ace Mile që Mali, Thëris të Fusha dhe Mali. Gjithmonë gjatë muajit nëntor, ne të gjithë bëhemi shumë patriota dhe në delë Shqiponia në pa. Kështu ndodhen dhe më skenën e industrisë muzikore, ku ka shumë këngë me dedikim dhe këngë me motive komtare. Ndërkaq më të preferuar ato në ambetet Gjamadani via via i kënduar nga artistë të ndryshëm. E për detaje më të olëtëshme rrëth kësaj teme, e ndjekim bashkë materiane përgatitur nga kolegu jynë Artan Telaku. Gjatë gjithë javës, balkonet e shtëpive, rrjetet sociale e studio televizive umbuluan nga dy ngjyra, ato kuq e zi. Sot, me 28 nëntor, shënohet 103 vjetori i shpallës së pavarësisë së Shqipërisë, data më e rëndësishme e kombit shqiptar. Shumë këngë u punuan për Shqipërinë e që i kushtuan kësaj dite. Osa mirë me kënë shqiptar u përpunuan nga Rozana Radi, ndërsa Sinani Seldi e Meda solën Kuqezi. Shqipëria etnike kënduan Sabri Fezullau e Sinan Vlasalio, ndërka që artistët nga të gjitha treva shqiptare bëri bashkë kënga në një flamur të pandarë. Së fund një listës me këngë kuqezi, ju shtua ajo e këngëtarëve Elvana Gjata e Flori Mëmajesi. Ky projekt që nuk ka shumë që është bërë pjesë industrisë muzikore, është duke u dëgjuar shumë dhe është pjesë e secilës fest me karakter komtar. Por Elvana Gjata e Flori, për posë këti projekti, kam përpunuar këngën që një ndryshe si himni dytë i shqiptarëve, Gjamadani Via Via. Kjo këngë është këndua për të parën herë nga shkurte Feza, e më pas u interpretua edhe nga artistët tjerë. Jam shumë e lumtur që kjo këngë është bërë gjithë popullore. Do të thonë ka marrë krahët dhe fluturoi gjithandej. Këndohet prej gjithë këngëtarëve të mundshëm thuaja. Dhe kjo më bën përshtypje të mirë. Mirë po, atë shumë është këndu, sa unë mendoj ndoshta duhet pak me pushu. E më vonë komendu me ba një klip, komendu me të regu së është konga ime, në thonë edhe me videoklip. Për të marë identitetin që i takon, shkurte Feza këtë këngë do e sjell edhe me klip, pasi për të, ka qenë dhe ta këndoj një kompozim e tekst të tjilë. Është këngë e cila mua më nderon shumë dhe edhe të gjithë e quajnë të tillë si himni i bile shumë vlerësime janë bënë ashta me thonë unë do të humbi në modesti, po shpesh më kanë thënë se është himni i gjithë shqiptarëve, jo vetëm i vetëm këngëve të mia. Mirë po është këngë që është pranuar shumë dhe nuk ka rast kur unë rri ose në thënë mëse nëse është dikun ku bëjmë nej, një fmi vogull s'paku, mëse më ma kujtu e dy vargje. Gjamadani via, via, është Kosova, është Shqipnia. Gjamadani via, via, është Kosova. Kjo këngë, për posë shkurtës, e identifikon edhe grupin i Lerët. Verzioni i tyre është pëlqyer shumë dhe vazhdon të jetë perlë e karierës. Është një këngë e cila si t'ishte shkruar vetë, edhe pse pa i mohuar ata dy shkodran të maj që kanë shkruar dhe një grupi lirës e cilët e kemi bërë atë aranzhmonin bashkë me një spërshejën dhe që kam bjetë edhe sot e asaj ditë një si po thonjë ta him komptar. Sot po qep një gjamadan të ri për një shipe e për djallëri. Ndërkaq për post versionit original të Gjamadanit, i Lerët së bashku me Shkodran Tolaj solën një këngë të re me inspirim nga ajo bazë. Gjamadani mbetet ai, se kjo duhet të ndëgjohet pak, kjo Gjamadani i ri, dhe të prala po të Gjamadani i ri. Por, unë e besoj që i veç vitin e arshëm, shumë këmë marë hapsirë kjo Gjamadani i ri. Sësim, unë e kam thonë edhe, sinqerisht të dhe them, vërteta e këngë tash është me hynë e historikën e grupit tim, por une
kur e kam kënduar atë këngë, s'kam pas edhe as mornica sa kam pas për këtë. Të këngë, shemi pre të shioj suksesin e këngëve të këti karakterit, të cila përpos emocion që të ofrojnë, rrisin më shumë djenjen e atë dhe dashurisë.